Më zhurënca kërkon që procesi vettingu të vazhdoj deri në dhjetor të vitit 2024 dhe të mos transferohet pra në këshillit të lartë gjyqësor dhe këshillit të lartë të prokurorisë. Për këtë Partia Socialiste depozitoi në kuvent një amendament kushtetues, pasi qershorin e ardhshëm, Komisioni të Pavarur të Kualifikimit dhe Komisionerve Publik ju mbaronte mandati. E për të zgjatur mandati i këtyre organeve me 2 vite e gjysmë, duhen edhe votat e Partisë Demokratike, pasi ky rregullim bëhet vetëm duke ndërhyrë në kushtetut me 94 vota. Zgjatja e mandatit të organeve tingut është një domosdoshmëri e cila vjen si rezultat një procesi që e ka treguar se sa i vyer është për pastrimin e llumit nga sistemi i drejtësisë dhe për nxjerrjen pa të njerëzve me integritet dhe ky proces nuk mund ndërpritet. Partia Demokratike ka autorizuar për të ndjekur këtë proces Alfred Rushajn. I pyetur për këtë çështje nga ABC pak ditë më parë, kreu i grupit Demokrat tha se PD-ja do të fliste vetëm kur të kishte përpara një draft konkret. Deri më tani nuk ka ndonjë reagim nga Selia Blu. Për këtë nismë që mbështetet edhe nga partnerët ndërkombëtar.